Jemi rikthyer sërish dhe kemi nisur ditën në fakt me një vatër prostitucionit nga mënyra se si funksionon të këtu në vendin tonë. Sigurisht që kërkon në vëmendje, them këtë sepse kemi përfshirë edhe nga radhë e policisë, por gjithashtu mësuam se komandohesh nga jashtë. Ndërkohë, unë do doja që me kolegun Besmir Pula, i cili është përpjekur gjatë këtyre minutave që të zhvendoset edhe në vendin që përdoresh për këtë aktivitet të jashtëligjshëm, na sjell disa detaje. Besi, të përshëndes sërish dhe më tregoj njerë ku jemi këtu. Ajde të përshëndes, ne jemi në zonën e njohur si që njihet ndryshe në fakt edhe nga qytetarët, zona e farmacisë numër 10, pra në përfundim të rrugës së Dirbrës dhe afër qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ku në pallatin që shihet pas krave të mi, ishte vendosur dhe krye gjithë aktiviteti i prostitucionit nga eskortat ose nga vajzat e huaja të cilët kryenin këtë aktivitet në fakt të paligjshëm. Nga ana tjetër, ajo se çfarë kemi arritur të mësojmë është edhe identitetet e plota të gjithë arrestuarve deri tashmë. Kemi 11 masa, 8 prej cilave janë ekzekutuar, ndërsa 3 shtetas të tjerë janë shpallur në kërkim. Personazhi kryesor në Shqipëri, i cili merrej me gjithë pjesën e organizimit, gjetjen, akomodimin e vajzave, është Esmerald Sulollari, 39 vjeç, i cili tashmë është i akuzuar për veprën penale trafikimi personave të rritur e kryer në bashkëpunim si dhe shfrytëzimi i prostitucionit. Po ashtu edhe një sër vajzësh të tjera të huaja të cilat ishin në koordinimin e këtij rrjeti prostitucioni, përfshirë këtu Juli Gomës, po ashtu është thuajse për të njëjtat akuza, shfrytëzim prostitucion dhe mbajtje pa leje e lokaleve për prostitucion, Liliana Valencia, Nicole Benitez, Stefania Marin, Nicole Bertet. Ndërsa në masa më të buta sigurie se ajo arrest më burg janë në arrest shtëpie Elona Muraj, 47 vjeç, e dyshuar për veprën penale trafikimi personave të rritur e kryer në bashkëpunim si dhe shfrytëzimi i prostitucionit, ndërsa po ashtu në të njëjtën masë siguria ato të arrestit në shtëpi është edhe Anisa Braj, 34 vjeç, e dyshuar kështu për veprën penale të prostitucionit dhe mbajtje lokaleve për prostitucion, ose në fakt siç raportuar edhe më herët është oficerja e policisë gjyqësore. Në fakt rrjeti kishte zhvendosur dhe merrte banesat me qira në këtë kompleks të ri ndërtimi, krijoheshin kushtet për të ushtruar të le të themi aktivitet nga persona që unë përmenda pak më sipër, dhe më pas vajzat pasi vinin kryesisht nga vendet e Amerikës Latine, kryesisht nga Kolumbia, zhvendoseshin në këtë ambient që ndodhet pas krave të mi dhe më pas ushtronin aktivitetin e tyre, duke reklamuar këtë aktivitet në faqet online të cilat janë lehtësisht të gjendshme. E thash edhe pak më herët, Aida, ka qenë një hetim 5 mujor i policisë së Tiranës me metoda speciale, ndërsa sa i përket kohës zgjatjes, të paktën që është dokumentuar me prova ligjore, është të paktën 2 vite që ushtronin këto lloj aktiviteti në këto ambiente që ndodhen pas meje. Operacioni është koduar Orkidea dhe në kuadër të këtij operacioni janë ekzekutuar 11 masa, janë lëshuar më saktë 11 masa sigurie të miratuara kështu nga gjykata, 8 prej cilave janë ekzekutuar deri në këto momente, ndërsa 3 masa të tjera janë në procedime sipër për të bërë të mundur edhe kapjen dhe vënien para përgjegjësisë të atyre që ushtronin këtë aktivitet. Në fakt edhe në njoftimin zyrtar të sjell pak minuta më parë nga policia e Tiranës, zbardh edhe rolin e gjithsecilit, përfshirë këtu edhe rolin e shtetasit kryesor, pra që ishte i përfshirë në këtë aktivitet, po ashtu dhe të punojësit policisë, të cilat sipas policisë së Tiranës në njoftimin zyrtar le themi bashkëpunonin këto shtetas dhe për akomodimin dhe përshtatjen e ambienteve ku shtetaset e huaja ushtronin edhe prostitucionin. Aktualisht ne flasim, po punohet për kapjen e 3 shtetasve të tjerë që janë në të shpallur në kërkim nga policia e Tiranës dhe nga sektori i trafiqeve, i cili në fakt ka udhëhequr të gjithë këtë hetim. Këto në fakt janë detajet e fundit sa i përket edhe operacionit të prostitucionit të zhvilluar gjatë mbrëmjes së dieshme. Pra Besi, ne këtu kemi të bëjmë disa elemente. Para njëherë në mes të Tiranës, duhet thënë, në një zonë e cila është shumë e frekuentuar për shkak se është dhe zonë industriale deri aty, deri diku, pjesa tjetër është e spitaleve, ka një fluks të jashtëzakonshëm pra të përshkrueshmërisë dhe të qytetarëve dhe të njerëzve. Unë nuk e di nëse pallati aty pas është i banuar apo është vetëm për njësitë
biznese, tregtare, zyra e ku e di unë se çfarë është. Po ashtu, kemi shtete të huaja të përfshira, prostitucionin me një numër të madh, 50 vajza, po të gjitha aty ushtronin aktivitetin ato besë? Të paktën nga informacionin para prak, vajzat e ushtronin, pjesa më e madhe e tyre ushtronin në këtë ambient, le të themi që ishte përshtatur, ishin panese kryesisht të marra me qira. Në fakt edhe për të përgjigjur pak fillimit të pyetjes tuaja Aida, sigurisht që ky ambient kryesisht ka biznese, në katin e parë kryesisht ka biznese bar kafe, por edhe në katet e mosipërme ka biznese të tjera, siç mund të jenë klinika dentare, apo është kryesisht një pallat në fakt që në pjesën më të madhe të atyre që kanë marrë me qira një le të themi banesë ose një apartament në këtë pallat janë kryesisht biznese, por sigurisht nuk përjashtohet mundësia që në pallatet e tilla me një numër të lartë hyrësh, duhet thonë, ose apartamentesh, ka edhe qytetarë të cilët banojnë dhe shpeshherë në fakt kthehet edhe në një shqetësim në një pjesë të rasteve edhe për banorët, për fqinjët e shkallës së pallatit. Nga ana tjetër, policia në fakt Aida krahas 11 masave të sigurisë që ka lëshuar, 8 prej tyre të ekzekutuara tashmë, ka proceduar penalisht edhe 44 shtetaset e huaja të cilat në fakt merreshin me ushtrimin e prostitucionit. Ashtu dhe siç kemi parë edhe në raste të tjera të ngjashme, kryesisht për ata që ushtrojnë prostitucionin zakonisht procedohen në gjendje të lirë dhe nis kryen një hetim ndaj tyre, por le të themi janë masa të lehta sigurie, procedohen në gjendje të lirë dhe jo në arrest shtëpie apo në arrest në burg, siç janë 11 masat e tjera të lëshuara më herët nga prokuroria dhe të miratuara kështu nga gjykata. Sigurisht që është një zonë e populluar, e niset e këtij komunikimit së bashku, është një zonë industriale, një zonë që ka një denduri ose dënësi të madhe të qytetarëve të cilët banojnë, po ashtu shtuar këtu faktin që përballë këtij kompleksi ose përballë këtij kompleksi ndërtimi ka edhe qendrën më të madhe të vendit, qendrën spitalore universitare Nën Tereza, dhe po ashtu një zonë e cila ka kryesisht biznese të shumta dhe lëvizje të shumta qytetarëve e po ashtu dhe fluks të lartë të mjetësh. Ndërkohë, Besi, më lejo të ndalem dhe në një aksident të përmasave të mëdha për cilën ti ke arritur të sigurosh disa detaje. Ne kemi trajtuar edhe gjatë ditës së djeshme faktin që humbën jetën 4 të rinj si pasojë e përplasjes me betonieren. Çfarë dim gjatë ditës së sotme? Cilat janë dëshmit, Besi, dhe në çfarë thanash ndodhi ky aksident tragjik? Në fakt, Aida, nga jo se çfarë kemi arritur mësojmë edhe përmes burimeve, shoferit të betonierës, i cili tashmë është i arrestuar, janë marrë në total 2 dëshmi. Në dëshminë e parë që ai ka dhënë përpara oficerëve të policisë gjyqësore, ka deklaruar, ka pasur në fakt 2 dëshmi të dyja kontradiktore me njëra tjetrën. Në dëshminë e parë ka deklaruar se ai po ecte në rrugë, pra mjeti i tij betoniere ishte në lëvizje në rrugë, ndërsa në dëshminë e dytë që ka dhënë përpara oficerëve të policisë, ai ka deklaruar që mjeti ishte fikur, pra duke pretenduar kështu, pasi jemi në kuadrin e një dëshmie dhe duhet jemi të kujdesshëm për ta bërë këtë fakt të kryer, sepse sigurisht duhen edhe pjesa tjetër e procedurave, kamerat e sigurisë dhe gjithë ekspertiza tjetër që kryhet në të tilla raste, ndërsa sa i përket pra dëshmisë së dytë, ai ka treguar se mjeti ishte fikur në rrugë, ka ndaluar për të shkuar për të marrë naftë ose karburant, pra në një pikë karburanti aty pranë dhe ka harruar, sipas tij, ka harruar që të ndes le themi sinjalizuesit ose siç njihet ndryshe edhe në gjuhën teknike të shoferëve blokazhin e mjetit, pra dhe në atë moment kur është thyer ka parë që mjeti i betoniere është goditur kështu nga pas. Po e kalojmë kështu tani, më mbaroi karburanti, që unë nuk e di si mund niset një betoniere për punë duke i mbaruar karburanti, dhe tjetra, unë harrova të ndes blokazhin, po patentën si e ka marrë? A mund të më thuash, a kishte patentë dhe si e ka marrë? Nuk e kishte patentën për klasin C, pra e kemi... Po tani, një sekond, Besi, hetimet, jam... E të dëgjoj me vëmendje, po më revolton kjo gjëja, tani... Betet vetëm ke ky djali 24 vjeç që
merë e hipën makinës dhe merë jetë njerëzish rrugës, se nesër mund të jemi gjithë ne, e s'mund të shojmë dot nga Zoti për gjithë shka, po duhet që të zbatojmë dhe ca regula. Po kjo kompania për kë punon të kë? Kjo që i nxjerr njerëzit kështu në rrugë? Në fakt... Që fitojnë shuma maramënse, se po flasin për biznese fitimprurse. Tani çfarë ndodh këtu? Për të ndalur, për të nisur nga fundi dhe më pas kalojmë... Po ma sqarozë realisht më revolton. Kompania Helion SHPK, ne në fakt kemi tentuar dhe ditën e djeshme të marrim një informacion, por interesit ton nuk është se janë përgjigjur për të një informacion se si kishin punësuar dhe mënyrën e marrjes në punë qoftë 24 vjeçarit, por edhe të personave të tjerë. Ditën e djeshme në njoftim të dytë, policia e Tiranës për ta sjellë në vëmendje Aida, në fakt pasi komunikoi edhe masën e arrestit për 24 vjeçarin drejtuesin e betonierës, komunikoi një masë tjetër arresti dhe arrestoi kështu menaxherin e kësaj firme ndërtimi, shpalli në kërkim administratorin e saj, si dhe arrestoi një tjetër person të afërm të pronarit të shoferit të betonierës, i cili ka ndihmuar për të cilët janë kryesisht për vepra të ndryshme. Së pari, menaxheri është për 3 vepra penale është arrestuar, përfshirë këtu nga fshehje të ardhurave, punësimi palishëm i punëtorëve dhe pjesa tjetër e dokumentacionit. Për të njëjtat vepra penale është shpallur në kërkim tashmë edhe administratori i firmës Helion SHPK, ndërsa nga ana tjetër i afërmi i le të themi shoferit të betonierës është nën akuzë për pengim të zbulimit të vërtetës dhe largimin e autorit nga vendi i ngjarjes, pasi ka qenë ky i fundit i cili ka ndihmuar pronarin drejtuesin e automjetit betonierë që të largohej fillimisht nga vendi i ngjarjes dhe sigurisht kështu ka ndikuar në pengimin e zbardhjes së vërtetës nga efektivët e rrugorës të cilët janë marrë me rastin. Pra, Aida, ajo çfarë shohim është se përveç se dëshmive kontradiktore, përveç se ndalimit në rrugë të këtij mjeti të tonazhit të rënd betonierë, duke mos ndesur kështu bllokazhin dhe mjetet e tjera sinjalizuese. Edhe nëse merret e mirëqend që aty ndoshta nuk i ka mbaruar karburanti, por mund të jetë prishur automjeti, sigurisht në të tilla raste kodi i çarkullimit rrugor parashikon që në një distancë të largët të vendoset trekëndshi i sigurisë, i cili është fosforeshent dhe automjetet të cilat kalojnë në atë karrexhat, në atë rrugë, mund të shohin trekëndshin e sigurisë dhe më pas devijojnë në korsin tjetër ose zbusin shpejtësinë. Pra nuk kemi vetëm detajet teknike të mjetit, por edhe palishmërinë e kësaj firme ndërtimi, e cila në fakt le themi edhe po shohim vepra penale nga punësimi i paligjshëm, nga fshehja e të ardhurave pra që nuk deklaroheshin, e deri më pas të afërmit për pengimin e zbulimit vërtetës nga oficerët e policisë. Kjo justifikon se përse drejtuesi i mjetit është larguar besi me shpejtësi dhe pastaj ka rënë në prangat e policisë. Nga ana tjetër, çfarë ka nxjerrë ekspertiza për sa i përket ishte patentën përkatëse? Edhe nga shtuar faktin këtu që nuk ka pasur edhe lejen e drejtimit përkatëse. Pra për një mjet të tonazhit të rënd edhe sipas efektiveve të rrugore duhet minimalisht një patent e klasit C, siç e quajnë teknikisht vetë shoferët, ndërsa i ka pasur vetëm patentën bazë të klasit B. Pra patentën që për ta shpjeguar edhe për qytetarët, patentën që drejtohet një automjet vetur. Sigurisht që duhet një klasë më i lartë për të drejtuar një kamion dhe jo me një automjet, jo me të njëjtën patentë që drejtohet edhe le të themi vetura. Sa i përket në fakt ekspertizës, të paktën deri tani dyshohet që ka qenë me një shpejtësi të madhe, dyshohet paktën deri në 160 apo 170 km/h mund të ketë qenë në momentin e aksidentit, ndërsa nga ana tjetër sa i përket edhe kthyrjes së kamerave të sigurisë, të paktën janë kryer disa parakalime të herpasjeshme edhe të mjeteve të tjera në rrugë të mjetit dhe në fund është përplasur me automjetin. Dyshohet që më herët mund të ketë qenë edhe më i lartë shpejtësia, por në momentin e aksidentit le të themi ka pasur një lloj zbutje të shpejtësisë. Edhe pse në fakt majsa ne pam me sy të lirë kryesisht në vendin e ngjarjes një ditë më parë, nuk është se evidentuam shenja të gjurmës së frenimit apo që mund të kishte bërë mjeti i përplasur, përveç se pjesëve të ato dy automjeteve të cilët në fakt ishin në pjesën e mirë, në pjesën më kryesore të rrugës, por edhe në pjesën e parcelave aty pranë. E qartë, shumë e rënda ajo se çfarë ka ndodhur në fakt besi në orët e mesnatës, do të thoja unë, ku dy
Pakën 3 persona ishin me njëjtin mbiemër, gjithë janë të rinj dhe një fatalitet i përmasave. Mirë, Bes, unë po të falenderoj për gjithë sasolle në vëmendje, të përshëndes.